Vlazëm dhe motra, zonja dhe zotri. Ne joni që nëmën të këshillit organizativ për shënimin, për manifestimin e 100 vjetorit të Krëngritjes Malle, të malësisë son, t'ju përshëndes për zemërsisht. Bile në këtë vend, kaq mallështor, dhe kaq legendar që gjindemi gjithë bashku këtu mbi varrin e heroines jo vetëm të malësisë son, por të mbar kombit shqiptar Trink Smiles. Faleminderit gjithëve që na jeni bashkangjitur në këtë aktivitet i cili ka ditë që ka filluar në trevin e malësisë dhe do të vazhdojë deri me ditën e 6 prillit, ku do të mbahet edhe aktiviteti kryesor në mbratilën legendare. Sigurisht gjatë gjithë këtyre ditëve ka filluar dhe po flitet, po edhe do të flitet nga ata që janë më kompetent për ngjarjen e madhe historike që ka ndodhur në këto troje, ashtu që unë asë nuk dojë lolli që të kyqem apo të
në lidhe me këtë, me këto ngjarje që kanë ndodhur para 100 viteve, por gjithsesi është ditë e madhe, janë ditë të mëdha që në ulla rasti, duke ju falënderuar edhe diasporës sonë të shenjtë që jeton kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ashtu si e meritojnë burrat e burneshat e kësaj nga kjo tregë që dhanë edhe jetën për liri të cilën na gjithë sot e gëzojmë, ta shënojmë këtë 100 vjetor ashtu si e kanë merituar ata të cilët kanë dhënë jetën, po edhe një prej tyre ashtë edhe e ndjera Tringsmalja mbi varin e cilës ne gjithë jemi këtu sot dhe i përulemi mbi varin e saj. Ju faleminderit dhe mendoj kam bindje se edhe në ditët që po vinë në vazhdim do të jemi kështu së bashku si ishim edhe para dy ditëve në Koj, do të vazhdojmë në mes takime shkencore që zhvillohen në Tuz, por edhe në Bardhaj dhe në Bratil, a fill pas këtij qendrimit këtu na vazhdojmë në Tërgaj ku do të mbahet ora letrare për të cilën gjë është kujdesua juria e këshillit për shënimin e 100 vjetorit të kryengritjes së Malësisë. Ju faleminderit për gjithë angazhimin tuaj, kush si familjar, kush si bashkëvendas nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe na që cilët jetojmë këtu në Malësi, që gjithë bashku të gjindemi sot edhe në ditët që vinë në këto takime kaq të rëndësishme për do të thoja mbijetesën e popullit ton, e kombit ton, pra të Malësisë. Ju falënderit edhe një herë. Shtiaku ka shpreh, unë sam vllazne motra, zonja vëzëtri, dashajmi dhe gjithë nërshëm. Kam kënaqësi që t'ju përshëndes gjithve, posaçërisht vllaznit dhe motrat nga diaspora. Dhe duhet të shprehi kënaqësinë që Malësia në mënyrë civilizuame, me përmbajtje të ndryshme, këto ditë dhe ditëve që vijojnë, shënon jubilejin 100 vjetorin e kryengritjes 1911, shënon ditën e ngritjes së flamurit simbolik të lirisë, me nderë dhe respekt të merituar i përkujton aktorët e kryengritjes një ndërngjarje më të shkëlqyeshme të historisë të Malësisë së Madhe. Një prej atyne që jo vetun, por bashkë me zanat e Malësisë, kryengritjes së 1911 i jep një dimension të ri, ashtë edhe tringa. Tringa që pleqnonte, tringa që pajtonte, tringa që i shërote të plagosunit, tringa që me pushk, krah për krah, me vllazne motra lufton të anmiku. Tringa për të cilën sa historian, por edhe kvazi historian, duon të pohojnë se ishte motre pa vla. Tringa si ishte motre pa vla. Tringa ishte motër që meti pa dy vlazën. Të dy e lan jetën në betej në luft për liri. Tringa e bija Smail Martinit, bajraktarit Grudës. Eshtnit e cilit, zbashkut, me 10 krem të Grudës, gjinde ndiku në Diari Bekir, në Anadoli. Krente e Grudës i dënoi Turqia me burg të përjetshëm. Atje Smaili dhe Krente e Grudës i lan Eshtnit. Një ngjarje është e rrallë në Shqiptari, ose është e vetmja në Shqiptari. Interesant, historia, as në përmasat lokale, as në përmasat nacionale, një ngjarje kësi sojt as nuk e shënon. Sot nuk është dita, unë nuk jam historian, s'duhet flas për histori.
Sot është dita ju t'ju falenderojmë, je këta që kanë marë pjesë në kryengritje, malësorë të një mletëshit t'i përkujtojmë, aty në u qoftë lavdia e ju u qoftë puna e marë shëndeti. Faleminderit. Thank you.
Prap.